Top Story transmetoi këtë të mërkurë një profil të ish ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj, me dokumente dhe intervista ekskluzive për të kaluarën e tij. Në pamjet e patransmetuara ndonjëherë Xhafaj shihet në krah të diktatorit Enver Hoxha. Top Story udhëtoi drejt krujës për të gërmuar mbi të kaluarën e tij si jetues, ku nëpërmjet një dëshmie tronditëse zbulohet dhuna dhe represioni ushtruar nga Fatmir Xhafaj. Sa brigadieri hop sipër tha se ka ardhur policia me të marr. Çon atje edhe mori Fatmir Xhafaj në pyetje. Ishte hetuesi vllajti. Pasim konen vetëm, në mazë presion kishte. Atëherë edhe trashin ma ka bëjë që këtë krah Fatmir Xhafaj të ma pickoc kallëzëse ku i ka lënë flarit edhe kallëzëse ku do të shkojshe me vllajin. Gjithashtu Top Story përmes dokumenteve dëshmoi se si angazhimi i tij politik ndihmoi Xhafën të rrisë influencën, pasurinë dhe bizneset e tij në qytetin e Pogradecit. Dokumentet ekskluzive tregojnë familjarët e Xhafajt, të cilët kanë ndërtuar këtë pallat në Pogradec në lagjer Rinia. O thon pallati i Xhafës. I Xhafës, kështu thon. Si pallati i Xhafës. Xhafaj ka ndërtuar Palatin Fatmir Xhafës, ka që di. Fatmir Xhafaj dhe i vëllai. Po ky palati është quhet palati Xhafës. Pjesë e emisionit ishte edhe ekspozimi i një prej vëllezërve të Fatmir Xhafaj, i panjohur publikisht. Bëhet fjalë për Alban Qazimin, i cili ka një firmë përmbarimore me të cilën në shkelje me ligjin ka tjetërsuar asetet e kompanisë naftëpërpunuese Armo. Qazimi gjithashtu rezulton të ketë përfituar rreth 1.7 miliard lek fonde publike si përmbarues përgjatë viteve 2015-2018. Top Story trajtoi edhe karrierën politike të Xhafajt, klanet që ai krijoi në Partinë Socialiste, si dhe përplasjet me Edi Ramën.